Përshëndetje të ndëruar shikues, jemi me edicionin e lajmëve të orës 11. Ndihmës sekretari amerikan për byron ndërkombëtare të narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit, Todd Robinson, nesër do takohet me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani. Todd do të jetë për vizitë dy ditore në Kosovë, nga sot deri më 22 mars. Siç njofton departamenti amerikan i shtetit, ai do takohet me shefin e shtetit, por jo edhe me kryeministrin Albin Kurti. Nga data 20 në datën 22 mars, ndihmës sekretari Robinson do të udhëtojë në Prishtinë, në Kosovë, ku do takohet me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, dhe partnerët e INL-s në sektorin e zbatimit të ligjit dhe drejtësisë. Zyrtari lart amerikan qëndroi për vizitë zyrtare edhe në Shqipëri, ku takua me kryeministrin Edi Rama.